si që kjo edhe në atë aspekt prapo është e vështirë për të. Matoshi? Kam përshtypjen që nuk e ndan mendimin e njëjtë me Gashën. Ju thoni që presioni është më shumë te Kurti, i cili ka diskutuar me Shollën, me zotin Shollë, pak momente më parë me njëherë me të mbritur në orë dhe kishte patur një komunikim zyrtar me të. Pra e ka patur një lloj një injeksion amerikan të lartë nga Departamenti i Shtetit për post takimi që ka patur sy me zotin Escobar. Po, Matoshi. Unë me gjitha të ndoj mendimin që Zoti Vučić është në pozitë matë të vërshme. Për arsye se deshtet ose s'deshtet, deshti dikush ose nuk dashti, Kosova është e humbën që nga 10 qershori i vitit 1999, Serbia dhe Serbet normal, e dinë se s'ka këthim papa, Kosova është shtet i pambarën, por Serbia do thot ka operu me sensin që mund të përfitoj duke qëndruar në dy karike, si që tha Idrë maheret, mirë po pëm duke se oret ose minutat i ka të numrume dhe Serbia duhet të përcaktore, të maron, do thot është me Perëndimin apo me Rusin. Dhe unë mendoj që nuk i shpaguhet që të shkojnë nga Rusia, sepse humbjet mund t'jenë katastrofike. Por problemi që ndonë se Aleksandar Vučić se fundi ka tentu që ta luj Josip Broz Titon, pa ka shumë atë vitin e famë shumë 48 shekullit kalum, ku Tito i thot... Kur ja këthe shpinë në bashkimin sovjetik. Në bashkimin sovjetik edhe Stalinit dhe këthejet nga Perëndimi dhe atëherë hynë në fuqi praktikisht zbatohet plani Marshall, me ndimat... Ka përshype që nuk është ndoshta krahasimi i dur, sepse nuk ju afrua Perëndimit as Marshall Tito atëherë. E mbajti vjen e ndërmjetme më pastaj që shkoj në blokun e të painkuadruarve. Të painkuadruarve, po me gjithatë në mënyrë do të thotë të heshtun ishte me Perëndimin. Prandaj edhe zoti Vučić, unë mendoj se do të thotë është me Perëndimin, se fundi edhe mund të t'i vendos thjesht sanksionet Rusisë, por për këtë ai donë që të nxjerrë mas shumë të qashtë e mundshme këtë rrethana në këtë moment. E këtu janë përparimin e kapitujt me bashkimin evropian dhe infuzion të madhë financiarë, si që theksoj kolegu Seferi maheret. Dhe unë mendoj që jemi në një momentum ku marrëveshja është e mundshme dhe do tjetë i vetëmi problem ku palët mund të mund të kenë zbrapse nga përparimi në drejtë normalizimit është plani zbatimit. Domthonë është edhe koha, po është do tjetë edhe modeli cili do të përzgjidhet për bashkin e komunarë me qumë sërve në Kosovë. Po, si do që të jetë, Zoti Kurti e ka, vetëmin problem e ka, qysh ka me shqitë në publik në Kosovë marrëveshjen, sidomos pikën 10, por edhe pikën 7, sepse ai ka thonë jo, asë si pushtet, asë si opozit, dhe për asë një lojt e asociacionit, dhe kjo ja veshqivëson ati pozicionin, jo në tavolin në negociatave me Zotin Vučić, por në Prishtinë, do manë me publikun, me votusit ti, me partinë ti, por edhe me kretë qytetarëve të Kosovës. Për andaj, në politikë kur më thuj kur, sepse bashkësia ndërkombëtare praktikisht ata që ndërmjetësojnë, gjithmonë e kërkojnë një optimum, po. Ajo që është e mundshme në rrethonat saktume, dhe jo ajo që është e dëshirueshme. Unë e kuptoj të dëshirueshme në Zotit Kurti, por nuk e kuptoj... Në gjushme kushtet. E ka përdorë këtë mekanizëm kushtetus të Republikës së Kosovës, që bashkësia e komunave me qumë serbe, si thjesht si parull, edhe deklarat politike për ardhjën e pushtetit. Dhe tash unë besoj që e ka kogjo problem si ka me plasu në publik. Ai fillimisht mendoj unë se ka tentu që janë ndryshoj... Po, më shkurt, Matoshi. Që janë ndryshoj emnin, por unë duke se kjo është
definitive dhe ai domthon kjo bashkësi do të themelohet në bazë të ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës gjithsesi. Kush duket më impresion Idro, Kurti apo Vučić? Dhe a mendoni që Kurti do të lëvizë më tutje me asociacionin? A mendoni që Vučić me një varfone po tentojnë ta vendosin